Konferenca kryetarëve shtyu shqyrtimin e rezolutës së ideuar nga socialistët për ngritjen e një komisioni të posaçëm që do të reformojë kuadrin ligjor nën motën e luftës antikorrupsion. Shkaku bë mungesa e Gazmend Bardhit që pritet të jepte edhe qëndrimin zyrtar të grupit parlamentar të PD-s. Secila pritet të jetë qasja e rithemelimit. Duket se la të kuptohet Uart Blykbashi në komisionin e ligjeve, që shfrytëzoi raportimin vjetor të LDKP-s për të përcjellë qendrimin. Së pari njëherë është një shqetësim që më vjen nga një dokument i cili është bërë tashmë publik, që është një projekt rezolutë që në lidhje me e propozuar nga majoranca për të ndërhyrë në një seri aspektesh nëpërmjet dhe një komisioni. Për mua shqetësim i rëndësishëm që ndërhyrja e vazhdueshme nën okelon e reformës krijon destabilitet të institucioneve të rëndësishme si LDKP-ja. Nevoja për të reformuar shtetin me qëllim luftën e korrupsionit. Në sy të demokratëve nuk ka pse të kthehet në një operacion i bujshëm. Këtu Blykbashi gjen rastin për një krahasim me punën e SPAK. Gjykoj që tentativat që mund çojnë drejt rishikimit kompetencave, bashkimit kompetencave në agjencitë reja nuk i shërbejnë stabilitetit të luftës kundër korrupsionit. Nuk i shërbejnë efikasitetit të punës të institucionit të rëndësishëm, i cili pavarësisht se ka një rëndësi shumë të madhe në gjithë të që po bën, e mban profilin siç duhet, menoj unë, të ulët pa patur nevojë të bëj bujë të madhe siç pompojnë shumë institucione tjera, siç është SPAK-u. Projekt rezoluta socialistëve pritet të shqyrtohet në mbledhjen e ardhshme të konferencës së kryetarëve, kur edhe grupi parlamentar i PD-s të jeti përfaqësuar me titullarin e tij. Kundër kësaj nisme është shprehur edhe PD-ja zyrtare e Lulzim Bashës,